Pas parlajmërimjeve të bashkimit e vërpjanë për masat kundër Kosovës, ishë ambasadori Holandës Robert Bosch vlerëson se situata është serioze. A i këshilon ekzekutivin që ti marë parasysh kërkesat e alaateve dhe pse vlerëson sa të nuk janë 100% justifikuara. Për tensionë që për i kryonë Serbia si mos në dëshkimin sa nga bëja, diplomati Hollandës fletë një intervist. Bashkimi Evropian ka parlemëruar së të të bëj publike masa në dëshkosën dhe Kosovës e cilat vendet antari kanë përgatitur. Si pas tyre, për shkak nuk janë dërmar hapa të kërkuar për të ullur tensionet në verit e vendit. Ajo që lezova sigurisht duke tjerë zakonisht serioze, por jo arë serioze për shkak e situatës atje. Por për shkak të reagimit, veprimit apo qëfar do qoftë të Komisionit Europian, apo Bashkimit Europian, apo si doni një të quani. Sepse më duhet të themë se ato janë jërë agresiv dhe kërcenuës me të gjithë lojët e gjërave, kështu që kjo e bëna të kaqë serioze. Sigurisht që ju duhet të dërzonin dhe kërkesave të këtyre, dhe pse pjesërisht mendoj se nuk janë 100% justifikuara por sigurisht një nga kërkesat kërësorë është të rrhiq një policin speciale, forcat speciale të policis. Gjithsesi, nësa ata kërkojnë këtë, për derisa nuk keni më policatje, atëherë si pasmeja është në regull, thota i.